Edhe qa ka bo mixha jem, i ka bo 100 copa vut katunit, e një pula klonsa, ja ka qu daktorit. Qite shërdhojk, edhe qite një mence. E më dula nej, më bëjke me gisht, kështë që më s'fol, e unë me daktor, kur më vetë ke daktorën, kështë s'po di, çka më vetë ke, hiq, hiq rrë shakrat, a hiq kështë s'po di, kur s'nin, s'nin, kur gja, rri normal. Me që atë më ka hik për shkollë. E dita, atëherë s'kena guxu me livrit. Që atë mixha, që atë baba, baba ka pas qef, hëmë më që unë shkollë, edhe ka pas qef me gjithmonë, mos më prish qefin, se më ko ma i madhe të mirët. Po mixha më ka dhanë, ke kismet. Ishte ky mashtrimi që xhaxhai i Fatime Shalës kishte përgatitur, që ta ndalte atë nga shkolla, ani pse shkolla ishte ëndrra e saj, ëndërr e cila nuk zgjati shumë. Fatime Shala, bijë e Drenicës, e martuar në Ujmirë të Klinës, ndan me ne copëza momentesh nga e kaluara. Nga ajo periudhë ku pas fletoreve në dorë tashmë mbante gjërat e panjës së nusërisë. E po ashtu, tregon edhe për disa zakone që i kishin tek burri, e që Fatimës nuk i pëlqenin fort. Vëlloj, 3-4 vjetë pa, 17 vjetë i marrë qëto. Një jetë teme, kur s'e kum pa? Ja. Nuk e kum pa. Kum bo qejz. Ka nimu nëna, ka nimu tezja, kum bo qejz. Ta naj kum ditë. Krejt i kum ditë. Ishin konën edhe madhe. E ky ma i madhe i zoti shpis, i shkon qështu marrë këtë gjon e bike, gjithçka i shko të bojtën me vagona. Tanë çka vishin e ta gjenë që u dufke kena me u gatu, tek deri n'gjysë natës, çka po dojnë me hongër me pi. Kisha ata të mdhaj të vishin. Edhe u dufke qashtu me ju nej gjithë. A për rëbë që ishin konë të interesun. Jo, vallahi. Këta këtu, a? Vallahi, këta këtu, as i tru. Pse? Pse s'qitëshin. Burra jau qitke veç vaqica, grove jau të la qitke diçka dhe u qitke ndashanë ndashlene. A i burri mirë vëllo ko, po në tutsha. Veni ujë që më dëke pegla bori ka, më dëke diqysh tjetër ambient, tjetër nes, tjetër krejt, edhe gjuhën pak e folshin maran. Kjonë. Po në të që vetë, ku erdha, ku kesh, ku erdha, s'mu dëkshin gjini asja. Dhe krejt ndryshe, më focin ka këta. S'kum pos vjerë. Rejat e mingjës e nez ma të ngotë një e kum pas, reja e mingjës, burrit. A ka pas vllazni burri? Ja. Veç vetë kjo? Jetim. I rritën kojshi. Sfidat e jetës.